Nëse nuk e do e mërshim ne bashkin në 2009 majten, kjo bashki sot kishe falimentu, në ashdesht të bëjmë urgent një reformë strukturore. Administrimi jonë ka qenë shumë korrekt. Ne nuk i kemi lënë lekët e taksa paguzve të lagjes SMT të shkojnë kod. E jo vetëm kash, jo vetëm që kemi la borgjet, po kemi arë në SMT dhe kemi bë punë. Kemi të regu se ne nuk jemi si ata. Ne nuk erdhëm e morëm vota, ikëm e su dukëm ma. Diferenca është e dukshme. Ne do i mbyllim edhe ato dy rrugë në mbrëmësitë së SMT-s që na kanë ngel. E do hyjmë pastaj të vlerësojmë mënyrën se si mund shtrihemi me trotuar dhe me ndryshim. Ne do ta bëjmë SMT-n lagje të mirë fillt qyteti. E ky qytet nuk meriton eksperimente me njerëz me identitet politik zero. Po gropat nëpër qytet i keni pas i ishin, po drinin, a keni pas pa. Ka qenë katastrofe e vërtet. Sot nuk ka më gjashmëri me atë pislikun që mbollën 4 vjet në këtë rrugë. Më këtu në lagjën tuaj. Dhe besoj ju e shifni, e prekni çdo ditë. Faleminderit. Si ta di, sa ta ka marrë si perim, se e ka marrë vetë për punëtate.